fort po shndritej diell, e pak po nxe. Qira mjegulla botës. Ndej 3 dit, e ndej 3 net. Mas 3 ditësh, e mbas 3 netësh, fryni një freski e ho, e largoj, mjegulla. Jam Homeri, lautari I lasht. Gjeta rrugën përmes poemash këtu të vija. Prodha kohën duke ecur mbi lautën me tela të gjatë, nuk humba. Se më ndrinë si një diell që të dyja. Mas bardhën udhën e madhe mijëvjeçare, mes luftrash, mes këngësh, mes klithmash legjendare, me athosin përdore. Me shekujt në flutërin, duat gjejtë ca shpirtra. Të zëvëndin tim në frym, në një qerin që s'jusosa I shkëlqim. Jam Homeri. Po si të mbesoni kur lufta e Trojës këtu ende s'ka mbaruar. Jam poeti. Po si të më kuptoni kur kuajt e Kasandrës rendin të zemruar në për kaosin e erët më shumë të verbuar, edhe prej Zotit vetë të haruar. Jam orakulli. Po s'di shtu them për këtë fatë, se fati s'ndrin, po s'mbollët një flijim. Agamemnoni ka rënë në gjumin më të gjatë. Një roj në Hade ruan e Figjenin. Jam poeti që kujtoja se kishte vetëm një Troj, që mendoja se kishte vetëm një kal, një Odise. I shijat ngurosur këta idhuj në përima, varrin e tyre u angrita vet atje. Dhe Troja, dhe Kali, dhe Kasandra që nga zgjuar, nuk di nga kënga, kush I ka dëbuar. Cili tufan mermerin e lëvizin, nga çbrënk e panjohur, guri, krisi. Përse nga pylli u dëbua lisi, u prishën, edhe nderi edhe fisi. Shtërmet I zgjoj nga fjetja mijëvjeçare. U zgjuan bashkë me to dhe klithmat legjendare të luftës së madhe që plag hedh me vrik mbi fytyrë të botës të grisur, cop e çik. Tani e shoh se ç'thot kjo muzikë, e shoh se pani loz në fyll me frik. Për të merrin s'ka këngë se të merri s'është idilik. Prej gjirit të Helenës me gjakun pik, undes prap me vrull zjarri olimpik. Jam Akeu, që se kam dalur kur hapin edhe pse kam 3000 vjet, her fli, her udhëto, po shoh se si rendin e duan të më kapin ca skifter që as I shoh dhe as I njoh. Verbërin që kujtova se që shuar nga koha I gjeta të shtuar, kudo ku kam shkuar. Kudo ku me lahutën time kam kënduar për të mjerët. Aq shumë të munduar. Ta dini sa shumë që kam vuar. As shpirti, as këngas, mi janë qetuar, ndaj zemra më qanë, bi lahut përvëluar për botën, që e lash dhe e gjeta të verbuar nga errësira e urrejtjes, të mallkuar.
Që të merë më panë sytë e mandje se shkretë në botën kokë poshtë e duar për pjetë. Po kur para 3000 vjetësh kisha shkuar të merja një sy gjumë, pak, sa për të haruar, pa pritur zgjohem dhe ndjej furtuna, mbi 1000. Po qisnin një këngë që askush s'mund t'a di. Për shpirtin tuaj o njerës, që qanë si fëmi, për ferin e urrejtjes që ju djeg në zjarë të ti, lahuta ime, pa prit mos bjerë, ta ndjej më mirë këtë shurmë në terë, ta dëgjoj se kuj për plas krahat ky skifter që lodhet kësaj bote syt t'i nxjerr, që të merë. Po shpirti prej bambuje nuk do që të pushoj. Të gjithat çka parë, s'do të mi tregoj se unë shoh më mirë me sytë e ndjenjës. Të dilja kam dashur nga shpirti rrofenjës. Ti flisja njerëzimit për yllin e së fshetës, jo vetëm për luftrat që pinë lëngun e jetës, jo vetëm për shkatërimin nga ligji i gënjeshës, po të flas dua për diellin e së vërtetës, për stinën, për zogun, për fladin e fletës, të flas për liqenin dhe për këngën e mjelmës, të flas për stinët që janë ngatëruar, për shpirtin kalendar me dimër të tërbuar, të flas për syrin që s'ka ku t'hedh lotin, të flas për zemrën që se pranon Zotin, të flas për trurin e kthyer në Golgot, për kryqin dhe plagosjen me mëkatet gosht, për idhujt e rem, të egër e të vrazhd, për mitet që koha i qojnë razhd, për rapsodet që lautat i kanë haruar jashtë shpirtit dhe kohës, vdesin në shtrëngat, endet në përbot kjo këngë e mekur, ecën, dhe mbi shpinë ban lahutën e vdekur. Po unë do t'a ngjall shpirtin prej bambuje, me këngë do t'a uis këtë lutje kuje, pastaj rapsodi dorën do t'ja kap dhe dorës së rreshkur harkun do t'i jap bjeri, do t'i them këngës më të gjatë se ndoshta shpirtit tim i mbyllet një plag, gjakosur nga shekujt. Kjo vrag që desha prej këngës ta bëja vlag. Po arku si bindet rapsodit të shkret ndaj kësaj here këngës, duhet ja them vet. Kënga i me qiell le t'jetë. Pëllur u bëft qielli bashkë me re tafshin nga gjaku ballin ajo legjend. Jam rapsodi me mosh 3000 vjeçare. Pyesni ullint me këmbë shtrirë në det, ata më shumë për mua dorëfejnë, të raur nga koha s'din të gënjejnë, të shkundur nga tufanet mbi tokë plagojnë, ullin që s'ankohen, që s'lotojnë, guasken e legjendës do t'a shpojnë, të fshetat do s'bulojnë. Dhe ja, një ode e vjel nga Iliada, ju flet për Trojën mbushur me driada, ju lut në tempullin përmbytur me balada, këngë lufte, që u fshien miteve prapa, balada të reja me duar të gjata që dukeshin si të ikura nga nata. Në tempull gjeta një ode e gjysëm të shuar që rapsodët për mua e kishin kënduar, dhe unë i thira odes për ta zgjuar në një cep të tempullit haruar. Dëgjojeni mirë zërin e fort, kjo këngë e lash çfarë thot. Shkrepjen e parë të jetës së poetit e mora nga rrezja, tek drita. Sado që u mundova po veten se binda se drita më ledhatonte me iskra. Po më mësimet të shtrenjtë shkëlqimore, si a njoha kur më mësin, sido që me mundim ma zgjati një dorë në udhën ku akujt më ngrin. Kështu, i mërzitur nga lufta, nga të meri, më mirë se udha më duke i feri, po ferin se qas, se unë jam poet, jam shkaba që hajt qoksin e vet. Me sytë prej poemash ju pat 3000 vjet, Iliada, Odiseja, janë sy që s'mbyllen let, ndërin mbi njerëzimin si komet. Dhe ja poemat e mia, perëndit e mia. Pem diturie kundritohet njerëzia, rima, kumte, vargje të tëra, thuren e shturen në përdegët e gjëra të lisave me fjalë që rita unë nga dal. Poema i linda, u rritën val. Po ndjej, si jetën e quan për rall ky shpirt i njerëzimit i kthyer në andral, gjind që tempullit tim i vjen vërdall, se treqin nga tempulli s'do të dal. Ashtu si atëherë kur plaku kalkant lexoi në qiell yllin e veçant, dhe shorti i hidhur i fatit ra tek një emër, Akilit,
që shigjeta ja shkrojnë në themër një vdekje prej heroj, pastaj lavdim më tepër, dhe biri Peleut edha jetën pas dredhis për Helenën dhe nderin e humbur të Greqis. Të vdes, ishte thënë në tempull të hynis. Akili ra, po s'ra Troja. Troja pas ka dal prap nga rënoja. Vrapon e mbin, kudo, në çdo shteg. Pleksur fati njerëzor si shelg me degët kapur keqe ngatruar. Ky shelgu i luftës së tërbuar që s'ngopet prap duke lotuar nga lufta i tmeruar. Troj në Azi, troj në Ballkan, herë ndrin pran vere hidhur, herë dimri ngrin kalkan. Pasioni për luftën gjëmon si një vulkan, Akil, parit të tjerë u vran, të gjithë më duken si trojan. Troj në Evropë, trojt në lindje të largët, Troja, një fark që farkëton veç plagët, troj në Kaukaz, se zemra nuk është rritur, ka mbetur njeriu, një fëmijë i pabindur, se ndali Revanin ky kali grindur. Tani, në pjedestalin boshe të mërzitur, po dergjet Troja e përzhitur. Troja, që vdiq paqe duke pritur. Po unë, si e prisha gjumin mi vjeqar, s'mëla të flej qetë ky acar, s'mëla t'i bëja këngës një altar, ky glob prej Troje të marë, s'mëla t'a shkruaj fatin pak më mirë, s'mëla t'i them një ylli si dëshirë, një paqe doja pakës më të lirë, t'a shkun nga trupi dëborën që ka ngrirë, kjo paqe e vështirë. Por, e ndjej se po kumtoj dhe vargjet e mundit. Do pres sa të shuhet dhe flakza e fundit, është zjarri i qirinjve që ndeza në fillim kur bëra të ndalem prej ullës në mshim. Më shi, që të shoh, o njerëzim, ti, që det ma bëre syrin tim, ti, që si kupton këngët e mia, ty, që nuk të trëm më pa besia, ty që nuk të ndez më dashuria, ty që në shpirë të shua shkëndia, merë zjarë nga këngët e mia. Shpirt e frym nga lahuta ime, se ndoshta mund të treten ca lëndime, se ndoshta zhurma do s'prapset vetëm pak, se ndoshta shuhet etja e plumbit semrak, të mos rëndoj në trup e as në gjak hakmarja, vari plag, pa esh dhe ti njeri pra, të gjo pak, të flet Homeri plag, pse ti lufton me veten kundër vetes? Pse vdekjen e ushqen me lëngun e jetës? A nuk e shen nga akmarja si po tretesh? Pse ka shumë ja kem preur majën heshtës? Pse si e zgjuar ende nga gjumi legjendës? Ka trupi e ke shkullur, shpirtin e plagosur, pa shpirt këtë trup, një kuj e pasosur, i vjen rotull ca shpend të marosur, ta hangë, të shqipojnë të plevitosur, prej dimrit tënd të kalkanosur. Pa më thuaj ti, biri imi dashur, me vjershat e mia, as të bëra të pasur, me këngën time, as të fola hapur, me lautën time, as të fshiva lotin, as të luta me balada, si të shosh Zotin, as të thash, se Troja do flerë në histori,
po t'ja ngjalle luftën në një stil të ri, edhe kalin prape zjove mes hijes pa besi. E ngjalle edhe dredhin që flindet e ka i, o birë, vajto tani! Dhe gjersa ti ta shuash zjarin trojan, po thras lahutën të më qaset pran. T'ju bëj zë dhe këngve nga janë nga s'janë të mblidhen rreth meje dhe të qajnë. Një rapsodi prej lotit të pathar për ëndrat që s'kam par. Për eposin tim që ma kanë haruar, për grindjen që se pas kam shuar, për dritën që dhash. Ndaj mbeta i verbuar, ndaj ju fola me zërin e shpirtit vuar, për të mos harruar. Po iki prap, i lodhur drejt Athosit tim. O marrë me vete tuaj në lëndim, ju kam falur që ma prishët gjumin pelegrin. Ju lutat mos mbillni kaq trazim mbi shpirtin shtektim. Unë, Homeri, rapsodi i lasht, sërish do flen në gjumin e gjatë. E shekuj do mbulohen, po duart i lash jashtë, ashtu si në legjend do zjohem një natë. Të luaj në lahutën me telat gjatë, një tjetër Odise dhe një tjetër Iliad. Pas i foli e këndoj, natës shkoj, lahutën dhe poemat botës i adhuroj. Nga muzgu i bekuar ato rendëm për tekun, poetit mos ja prishni atë gjumë. Iliada, Odisea, dy sy amanet, e gjetën shpirtin tim për 3000 vjet. Kumtoj, më tha i ndritur i poet prej Athosit të shenjtë. E di që do të thot t'i premtosh një akeu, amanetin që rëfeu, që se tret as dheu? Në sken ta tregosh ta legjenda dhe e fsheu pas muzgut prej mitesh të dehur, poetin e paepur. Dhe unë mundova ta mbaj premtimin. Syve të njeriut
ti sjell ndriqimin. Vetes së njeriut ti sjell besimin. Zemrës së njeriut ti sjell qetësimin. Dorës së njeriut ti sjell paqëtimin. Prej mësuesit të lasht që na dha mësimin që të mos vdesim në trishtimin e luftës për luftë që Zoti mos e pruft. Tani po ndjejnë në shpirt një shi të butë prej vargjesh që Omeri i shkundi nga ret. Të qaja bashk me të, si ishte e letë. Zgjojeni njeriun. Zgjojeni. Zgjojeni njeriun që po flenë në rënojat e veta. Zgjojeni se po t'i shemben do t'i soset jeta. Zgjojeni që të mësohet me të vërteta. Zgjojeni se gënjeshtra i ngullit ca piketa në shpirtin e ati që po mbushet me xhepa e me skuta ku mbretëron e keqa. Zgjojeni njeriun se po ndroni qetë në rënojat e veta se si të mashtroj të pamësuarin nga jeta, si të godas të doptin e pafat, atë që se ka të gjatë rrugës për në hatë. Zgjojeni njeriun se bollu dashurua me rënojat e veta, që shkjo dashuri prej rrëzimit nga jeta. Prej rrëzimit lindin veç vegimet të shkreta. Zgjojeni njeriun se vegim s'mund të jetë jeta. Zgjojeni njeriun se mi vjeçari i dogji dekadat me dhjetra. 2 luftra në vranë, po ngjallët dhe e treta. Zgjojeni njeriun, pse se zgjoni? Sikur të zgjohet njeriu nga vetja.